Përzimi një shtu dhe tensione është këthyrë një rezik për jetën e banorve në fshatin në Rilë të Leshës. Shtylla qëndron në tokë prej 4 ditësh, por OSHE-e dhe institucionet nuk kanë marrë masa për të riparuar dëmen e shkaktuar gjatë pastrimit të një kanali kullues. Banori i fshatit të Rilë, Pjetër Naçaj, tregon se shtylla e tensionit e lartë është kthyer në rezik për të dhe banorët e tjerë. Ai shpreh se ka kërkuar nga institucionet të marrin masa, por sipas tij, OSHE-e është shprehur se nuk është kompetencë e saj për të riparuar dëmin. Dëmi është bën tash 4 ditë. Edhe nuk përzijet, as frang ai sheko ai. I lëviz frangai, nuk vjen. E kena marrën me telefon, nuk ka ardh. Ja kanë dhënë OSHE-s, OSHE-ja thot e ka ai, e ka ky. Her thot pe vëm tash, her thot ashtu, as i lloj përzijet, nuk di se ku marr përzijen. Po, as shumë e frikshme. Shumë e frikshme. Un kalen qoshe. Kalen qoshe këtu. Nga ja, do bin shi prap, un prap se prap jam i detyruar me kalu. Buzët to se thith lakshtina. Nga OSHE-ja në Lesh bëhet me dije se për rasin e fjalë është dërguar një shkres zyrës rajonale të Shkodrës për zgjidhjen e problematikës.